Bushati nuk ikin nga Partia Socialiste. Ish-ministri jashtëm Ditmir Bushati ka folur lidhur me hipotezat e ditëve të fundit se mund të largohet nga Partia Socialiste për të bërë kryetari lëvizjes Vetvendosja. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, ish-ministri Bushati ka deklaruar se gjithçka është një tollovi e krijuar nga teknologët politik, ndërsa ka shtuar se nuk do të largohet nga PS. Ish-kreu i diplomacisë shqiptare ka sqaruar se ka marrëdhënie profesionale por mbi të gjitha njerëzore të mira me Albin Kurtin me Vetvendosjen dhe me të gjithë spektrin politik shqiptar në Kosovë. Kjo është një tollovi treditore e krijuar kryesisht nga teknologët politik dhe distributorët e lajmeve të reme. Një miku im i çmuar nga Kosova do ta krahasonte me situatën e ngjashme në ish Jugosllavi dhe me teknologjinë që përdorej aso kohe për diferencimin ideopolitik ndaj njerëzve të cilët likuidoheshin politikisht. Unë besoj që ne nuk e kemi luksin të jemi një matricë neo-jugoslave. Me Vetvendosjen me Albinin, por jo vetëm, me të gjithë spektrin politik shqiptar në Kosovë, Maqedoninë e Veriut, Malin e Zi, në Luginën e Preshevës, unë kam kultivuar marrëdhënie profesionale. Mbi të gjitha njerëzore të mira, edhe për shkak të funksionimit tim shtetëror të mëparshëm si ministër i jashtëm, i uroj suksese atyre. Nuk kam asnjë arsye e jo ambicie për të lëvizur nga Partia Socialiste, të cilën e konsideroj familjen më të madhe politike në vend. Jam mbështetur në mënyrë të pakushtizuar në të gjitha funksionet e mia si ministër i jashtëm, por edhe në funksionet politike, nga kolegët nga antarësia e Partisë Socialiste, dhe sot më shumë se kur mendoj që ne kemi nevojë për të hedhur një tjetër hap drejt demokratizimit të mëtejshëm të PS-s, për të dëshmuar që jemi në gjendje për të vetë korrigjuar dhe për t'i folur jo thjesht aspirantëve të kutije votimit, por mbi të gjitha atyre që me të drejtë mund ta kenë humbur shpresën nga gabimet që ne kemi bërë nga 6 vite në qeverisje të vendit, ka deklaruar Ditmir Bushati.